sa të bukura, more, sa të bukura. Këto atletët, more, Dori. Sa të mira janë, more, dhe sa të pjota. Devi pëlqejnë gurat. Po më ato gurat, da, ja, ja, ja. Po më atletë që kemë, ja. Kam në atletë, s'kemë në atletë, kemë në atletë. Po që kemë? Po zote në lera. Në lera se në kemë aty në televizor, në lera. Aman të keqen, aman. Aman. Aman se hap frigoriferin del ti. Hap konserve në peshku del ti. Tashti një ditë doja të gjeja grua në shtëpi, nuk e gjeta gjithë aty. Është dhe rreziku apo jo? Le të di ajo karikatura e ditës, hajde. Are karikatura e ditës. Mos! Mos ne këtu na doni. Ua, po si slavënd pa dal më buri dhe. E kupton pse nuk martohem? Pse? A e kupton? Kam imazhin e këtij, mëngjes drek dark para ashtu, shtyrës. Jo, s'ke pa apo jo? Nuk e faj. Je mirë. Tani le të vinë Dirama, më fal. Le të vinë monitorimet. Ju përshëndesim dhe po nisim monitorime. Ja dalë më se në trame. Po fillojmë me mësime historie, Paloma. Lektor Zoti Lulzim Basha. Njerëzit që punojnë për historinë, përgjithësi janë njerëz të tmerrshëm. Janë o diktator, o psikopat, i shkaktojnë zakonisht shumë vuajtje popujve vetvet, ose janë kaq shumë dashuri me veten saqë s'duan asnjë tjetër përveç vetes tyre. Prandaj mos kërko të jem kryeministë që bëj gjithçka për të bërë histori, se ky ndryshe nga çfarë ti mendoj që ka për ngjet një histori për shumë këqija që i ka bërë këtij vendi. Nero ka ngel një histori se dogji Romën. Ky është Nero i Shqipërisë. Sa të thella pas kanë qenë këto punë morefoni, pas ka njerëz të tillë në këtë botë. Patjetër që duhet të ketë, se kot nuk e përmendi Zoti Basha, Lutius Dominius, Ahen Barbus, Nero Claudius Caesar, ose shkurt Neroni i cili dogji Romën. Ore, ha. Kur pas kanë qenë kaq të këqij këta kryeministra sipas historisë që ka lexuar Zoti Basha, pse ai vet do të bëhet kryeministër, a? Po Zoti Basha nuk do punoj si të tjerët, moj, që duan të hyjnë histori. Ai do punoj për ne, moj, budallaqe. Po sikur ta diek Shqipërinë ky Neroni, ku do të punoj Zoti Basha pastaj, a? E, një gjë që është e djegur, nuk mund të digjet sërish, mos e vëri të mani atë për këtë. Po eti. Tani, zonja dhe zotërinj, kemi Zotin Lefter Maliqi, nga i cili pritje të bëj qudin e qudirave. Më shumë dëshimin e vëndë socialistët. Më shumë dëshimin unë jam vetë, vi vetë, gjithë të mërkur më kemë bazë. Pra unë më shumë mështete kam në socialistët. Dhe këtë frikan të që socialistët i kthej me fjallë në kambin tjetër. Kjo është vërtetë. Do t'i kthesh ti? Po se zbanë, e kam dhenë provat. Sepse i kthej, sepse bej për ta. Do të zë magia, si shtë zë dorem ti, pasta ju ndoni qem tipin diferenti. Wow! Qe, moj? Po si mund t'i bëj të gjithë socialistët të kthehen me bindje të djathta? E, është magjistaraj, pse kot ka yrë ka qerë në parlament, i di vrim ata i di se nuk flet kota i moj. Më shumë dëshim në gojnë socialistët. Më shumë dëshim në unë jam vetë, vi vetë, gjithë të mërkur më kemë bazë. Pra unë më shumë mbështetje kam në socializët. Dhe këtë frikan të që socializët i kthej me fjalë në kambin tjetër. Kjo është e vërtetë. Do t'i kthesh ti? Po se zban. E kam dhënë provat. Sepse i kthej, sepse bëj për ta. Është një jo mirë. Tani do të shkojmë në TV Klan në Dance With Me. Shqip nuk ma thua doti se s'mar veshë. Falëzo me mua. Hajt. E Zeza u bët sobe shkreta Stella. E di, moj Paloma, e di, por Stella, e ditë që do të thot në gjun italiane, moj? Ha, po si nuk e di, yll do të thot, yll. Pra ra një yll nga qili. Hopa, moj hopa, në sheshe në gropa, Stella, moj Stellara, mos kërce para. Osa mirë që dhe, se do ikim edhe ne, ju themi natën e mirë, se Stellara kërcen mirë. Natën e mirë të gjithve! Natën! A një fusim një valzim në të dy, ajde, ajde. Stella, moj Stella. Ah, me popullore dhe tua. Ishte fiks fare dhe për sot, që jemi nesër me cudira tjera. Ore, Dori, se kam një pyetje që vajta vite që e bluaj, e s'po i jap do të përgjigje. Devi gjete vendin, ku të falesh, kish ku të falesh. Bëje, Devi. Tashti, e bëri pula vezën apo veza pulën? Asnjë rast. Veza pulën, pula vezën? Asnjë rast tjetra. Kush? E bëri mami im. Mami jot. E bëri omlet që me mëngjes, Devi. Vërtet? Nuk e ke idenë si ka dal. Më fal. Ha. Gjithë sekreti besoj është tigani.
O të rënë të plasë aty dhe tigani të bashkë. Mos është ta fos me tigan kokën. Mos është e vaj, mos është e kripa. Ça kripe të plasë, të kripa në veshka të plasë. Po ku është more? Te vezë Beata. Aty është i gjithë sekreti i vet. Vërtet ë? Nuk e fillojmë gjezin pa një vezë Beata. Ka që mirë qën ka more. Je mirë. I miri e ti. Surrati jot. Një sekond. Jo vezë Beata. E ke numrin e pulës ta telefonoj pak si. Patjetër.